Megjithse her pas here bën burim aksidentesh në urat një kalimshe pjesë rrugës nacionale Burrel Klos në Shoshaj e lagjën kumia tullave të fshatit Mallund, nuk ka asnjë ndërhyrje. Të tre urat vijojnë të jenë të rrezikshme jo vetëm për këmbësorët, por edhe për drejtuesit automjeteve. Më rrezikshme mbetet ura në lagjën kumia tullave, e cila ka edhe numrin më të madh të aksidenteve, qoftë automjeteve, por edhe të këmbësorëve. Por pak ditë më parë, një aksident i rëndë shënua edhe tek ura në fshatin Shoshaj, ku një automjet që po udhëtonte në drejtim të Burrelit përfundoi poshtë saj. Fatmirësisht nga aksidenti nuk pati pasoja në njerëz, por vetëm dëme materiale. Mungesa e barierave mbrojtëse në këtë ur bëri që mjeti të përfundonte poshtë saj. Në të tre urat një kalimshe, mjetet duhet orientohen me njëri tjetrin teksa kalojnë, pasi është e pamundur që dy mjete njëherësh të lëvizin në drejtime të kundërta. Ndonë se problematika e këtyre urave në këtë rrugë ku kalojnë mira automjete në ditë është bërë disa herë mediatike, për shkak edhe të aksidenteve, autoriteti rrugor shqiptar nuk ka marrë asnjë mas. Vetëm vitin e kaluar për rehabilitimin e plotë të këtij aksi rrugor u shpenzuan 3.7 milion euro, ndërsa siguria për këto ura nuk u parashikua.